Pedri dhe Nebi Sinamati, banor të fshatit Bushat, kanë denoncuar Lavdrim Gjicin, vëllain e kandidatit të Partisë Socialiste për Bashkinë e Kuksit Safe Gjici, për presion dhe dhunë deri në nxjerrjen e armëve të zjarrit nga shoqëruesit e tij. Dola nga shtëpia, që të shku të ja të Agja, ku pash një Benz e klasë kështu. Kish pazan rrugën edhe i rash bëris unë që për me kalu aty edhe anxhiri pistoletën. Për herë të parë unë që i pash ato, po sa se e njoh unë personalisht. Vllai Safedit. Ato na zotën rrugën, kena hip në bërdur, tha hape rrugën, ku hipën në bërdur, njeri pistoletën. Ndërkohë pas këtij incidenti, reagimi i qytetarëve ka qenë i menjëhershëm. Ata janë grumbulluar para drejtorisë së policisë së Kuksit në mbështetje të dy kushërinjve të kërcënuar me armë zjarri pranë banesës së tyre. Është dashur ndërhyrje e kandidatit të koalicionit Bashkë Fitojmë Admir Sinamati për të shtensionuar situatën. Sinamati tha se po ushtrohen presione dhe po blihen vota. Ka ditë që kemi sinjalizime nga qytetarët ndryshëm që ju shkohet në banesë në orët vona të natës, por edhe gjatë ditës në strofë kullat e tyre, ku rrinë këta, shpërndajnë para në këmbim të vimit votës, si e vetëmja formë e mundshme për të ngushtuar rezultatin. Policia ka bërë shoqërim në mjetet, por edhe të personave të përfshirë në këtë incident zgjedhor.